E kam bërë sikur jam mirë, kur në fakt kam qenë shumë e mërzitur. A e bën shpesh? Po. Pse e bën, Ani? S'don mi u bo barë të tjerëve, apo thjesht priton mu sqaru? E para, nëse unë jam e mërzitur, s'kam arsye ose s'kam nevojë me ju sqaru dikujt. Tjetra është që ne për çdo ditë përballemi me situata të ndryshme që na mërzisin. Edhe tashti me fillu me mërzit edhe tjetrin, kur nuk ka çka të bëj, aja vlen. Pse me ardhur më ta prish ty, për shembull, ditën, nëse e jamja veç është prish? Rri aty në qetësinë, terezin time dhe E menaxhon. Rregull. E kam bërë screenshot një bisedë dhe ja kam dërguar dikujt gabim. Ajo, Për një me alum si te, Ani, po mu më ka ndodhë. S'guxoj mu bërë dhe në atë pikë. E kam bërë një telefonat vetëm për të marrë vesh një sekret. Pa tjetër. Me kanë i ki këto ma shumë intrigat që e vetë, hej,